Përshëndetje, po japim lajmet flash. Presidentja Atifete Yahyaga takoi ndarës Hashim Thaçin e Isa Mustafën, ndërsa Meramu Sharadinaj ka folur në telefon. Yahyaga thot se kërkoi nga tre lideret, ashtu siç kërkon edhe nga të gjithë lideret e tjerë partijak, të tregojnë pjekuri politike dhe duke lënë anash mos pajtimet ndërmjet tyre dhe interesat e ngushta, të veprojnë shpejt për ndërtimin e institucioneve, konstituimin e kuvendit dhe formimin e qeverisë së re. Institucionet e reja duhet të ndërtohen në përputhje me kushtetutën e Republikës së Kosovës, thot presidentja Yahyaga. Lideri Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, thot se është mirë i pozicionuar dhe se nuk ka hequr dorë nga kandidatura për kryeministër. Madje sipas tij ata që duan ta pengojnë këtë kandidaturë do të dalin humbës. Haradinaj tha se në takimin e sotëm të bllokut do të diskutohen kërkesat e LDK-s. Këto komente Haradinaj bëri gjatë një vizite në Deçan. Emisari i qeverisë gjermane Ernst Reihel takoi liderin e LDK-s Isa Mustafën dhe atë të PDK-s Hashim Thaçin. Pas takimeve nuk pati prononcime për media. Emisarin Reihel e dërgoi Berlini zyrtar për të kuptuar blokadën që po përjeton Kosova. Reihel, tani drejtor për Ballkanin në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Gjermanisë, në agjend do të ketë takime të shumta për këtë çështje. Ka filluar në Bruxelles dialogu Prishtin-Beograd ndërmjet grupeve punuese. Bisedimet po zhvillohen në selinë e shërbimit të veprimit të jashtëm evropian. Kosova është pranuar me të drejtat plota në Federatën Ndërkombëtare të Boksit AIBA. Lajmin e konfirmoi zëdhënësi i Federatës së Boksit të Kosovës Latif Demolli, duke thënë se federata jonë është e 195-ta në Federatën Ndërkombëtare të Boksit. Është vendosur në mënyrë unanime që në Prishtinë të bëhet vendosja shtatore e Ismail Qemalit si dhe ajo e Hasan Prishtinës në Vlorë. Kjo bëhet ditur gjatë një takimi ndërmjet kryetarit komunës së Prishtinës Shpend Ahmeti dhe delegacionit nga Vlora të kryesuar nga kryetari kontrollit të lartë të shtetit Bujar Leskaj. Gjithashtu është sjellë edhe vendimi i Bashkisë së Vlorës në Prishtinë për vendosjen e shtatore së Hasan Prishtinës në Vlorë. Serbia dhe Rusia filluan ushtrimet e para së bashku që kanë për qëllim antiterrorizmin. Shfaqja e fuqisë ushtarake ruse në një vend që kërkon të andarsohet në Bashkimin Evropian, po ndodh pas një vizite që këtij vendi i bëri presidenti rus Vladimir Putin muajin e kaluar. Kryeministri i Britanisë David Cameron paralajmëroi Rusinë se veprimet e saj në lindje të Ukrainës janë papranueshme dhe se sjelljet e tilla ruse mund të rezultojnë me sanksione shtesë ndaj Rusisë nga ana e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara. Cameroni bëri këto komente në Australi një ditë para fillimit të samitit të grupit 20 në Brisbane të këtij shteti, ku po ashtu pritet marr pjesë presidenti rus Vladimir Putin. E nga ana tjetër, presidenti rus Vladimir Putin thot se sanksionet e imponuara ndaj Rusisë janë në kundërshtim me principet e grupit 20 dhe shkelin ligjet ndërkombëtare. Putin pranoi se sanksionet të ndikuan në ekonominë ruse, por shtoi se rezervat monetare të Kremlinit janë mjaft të mëdha për të trajtuar çdo krizë ekonomike. Në vendin tonë ka vazhduar të mbajë moti vranët, me rreshtje lokale shiu, temperatura më lartë e ditës ka shënuar 15 gradë Celsius. Do të lajmet flash të orës 16, vazhdoni më tutje, shoqërohoni me programin tonë.